Nëse llogaritë për titullin janë mbyllur, krejt e kundërta ndodh me mbijetesën në Superligë. Së bashku me Kastriotin, tepër e rrezikuar është edhe Tirana, klubi që vetëm këtë sezon është rikthyer në elitë. Në një intervistë për Report Televizion, legjenda e klubit Bardhë Blu Blendin Albani për këtë situatë është shprehur: "Më vjen shumë keq, më thonë që Tirana prapë po përsërit një episod që ka ndodhur edhe para një dy vitesh. Është një moment shumë i vështirë që po kalon klubi. Fajtorët kryesorë janë lojtarët. Për mbijetesën gjithçka do të vendoset në dy javët e fundit të kampionatit, por sipas Albanit Tirana duhet ta kishte zgjedhur më parë. Në minutat e fundit ndodhin lloj-lloj faktorësh që ne këtu jetojmë, dim se si bëhen ndeshjet, si këtu si jashtë." Pavarësisht vështirësive, ish portieri i Bardhë Bluve është optimist se Tirana në fund do t'ja dalë. "Kam shumë besim ke ekipi Tiranës, ke një emër i madh, ke ky klub, që Tirana besoj edhe kam bindjen e plot që do ja hedhi dhe këtë rallë." Në karrierën si futbollist në Albani ka qenë edhe pjesë e Partizanit, për të cilin thotë se e meritoi plotësisht titullin kampion. "Partizani bëri një kampionat shumë të rregullt, shumë të saktë, shumë plasë pa ato të ndërhyre, të më thonë, e ka dhe gjithë suksesin ke forcët e veta."